madje, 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 e bukur e dikush është që në këtë mes e dikush do përfitoj, do përfitojnë ata që do kanë mbetur gjallë nga vaksina pas. Sigura e covidiotit ton rezilient. Aleksi! Aleks! Kam një lajm të brëndshëm. Nxire. Brëndshëm? Po. Nxire nga brënda. Shqipëria është afër luftës civile. Jo, si ta nxegoje një. Afër luftës civile është vërtet, se se... Kam barruar parat. Në fakt, duket, jo, kam marrë për masat tjera kjo gjë nojes, nujes, nduyes, që e kishtë... Aktet dhe dhunshme, ka precipituar si. Ore, ndodhi, në basas e njarje, ndodhi të tjera dhune gjithandej. Për shumë, ta ta me 10.000 lek, apo jo? Kapje mes flokësh njërës i bie taka. Lajme vogël është. Imagjino. Në Amerikë, kanë tjetër protest, ne kemi Women's Life Matter. Dorit e exageroj. Jo, jo, ma leta që mos e të Dorit të qojnë në Vlorë. A, se gjërat e rënda aty ndodhin. Pa tjetër. Aty fillojnë trazirat e mëdha. Vlorë, sherë me gurë për lojën me domino të moshuarit të Vlorë, plagosen edhe bëjën për spital. A, po, kjo që ndronë në burë, me qa ka gjuhet me gurë domino, apo me gurë shuë? Me, të shi gurë domino së qonë dhe spital. Me, në i pa litë skatur e thero të dhe plek. Po që policë, o qa do bëjë, ore, qa do bëjë për para policë të shkretë.